Mozaik ishte titulli i ekspozitës së artit pamor të organizuar pas ditën e së martës nga Bashkia Shkodër. Hapja e kësaj ekspozite u zhvillua në ambientin e Galerisë së Arteve Shkodër, ku kjo ekspozitë është pjesë e agjendës së aktiviteteve që Bashkia Shkodër organizon në kuadër të 8 marsit, ditës ndërkombëtare të gruas. E pranishmi ishte edhe kryebashkiake e Shkodrës Voltan Ademi, që foli për rëndësinë dhe mesazhin që kërkon të përcjellë kjo ekspozitë. Ne jemi përpjekur që në këtë javë të shohim figurën e gruas me të tëra dimensionet, paktën kemi një përpjekje që përpiqet të shoh gruan me sa më shumë dimensione, se ndoshta të gjitha nuk i shterojmë në jetën shoqërore që ka në Shkodër. Dhe nuk mund të ishte kurrësi larg mozaikut të figurës së gruas, kjo pjesë e mozaikut ashtu sikurse quhet, për gruan e cila është një artiste dhe në Shkodër ka lënë gjurmën e vet në zhvillimin shoqëror, social, intelektual, të artit, të edukimit, për ato si vetja e vet, për gratë e tjera, si një shembull pozitiv, por edhe për brezin e ri. Synimi i këtij aktiviteti dhe të gjitha aktiviteteve të tjera që Bashkia Shkodrës ka planifikuar në kuadër të ditës ndërkombëtare të gruas është kthimi i festimit të 8 marsit në aktivitete frymëzuese për shoqërinë, për promovimin e shembujt pozitiv të arritjeve dhe potencialiteteve grave shqiptare, larg paragjykimeve, drejt barazisë të drejtave të barabarta.